Drejtoria e përgjithshme e doganave raportoi për të dytin muaj me radhë rezultate pozitive në mbledhjen e të ardhurave. Drejtoresha Elisa Spiropali tha se në nëntor u mblodhën 1.3 miliard lek më shumë se vitin e kaluar. Në total, për 2 mujorin e parë të ndryshimit të administratës doganore, tetor-nëntor 2013, janë arktuar 2.2 miliard më shumë se në të njëtin muaj të vitit para ardhës, edhe 22 milion dolar më shumë. Rezultatet e muajt nëntor që vijojnë ato të muajt tetor të këti viti nuk janë një rastësi, por rezultat i frymës së re në qeverisën e vendit. Spiropali tha se rezultatet e këtyre dy muajve nuk janë të rastësishme, por lidhen me luftën ndaj evazionit dhe prerjen e fijeve korruptive në dogana. Vetëm këto dy muajt e fundit kemi zbuluar dhe ndëshkuar një sër shkeljesh në fushën e doganave që kapin vlerë rreth 1.7 miliard lek. Kemi hartuar dhe zbatuar një sër plan kontrollesh, kryesisht për magazinat fiskale dhe doganore, si dhe për procedurat e rimbursimit të akcizës. Kemi forcuar dhe intensifikuar marrëdhëniet me komunitetin e biznesit. Ndërkaq, drejtoresha e përgjithshme e doganave e vuri theksin edhe te klima e re e marrëdhënieve që sipas saj është krijuar me biznesin. Spiropali tha se gjatë këtyre dy muajve ka zhvilluar takime të shumta me përfaqësues të biznesit në të gjithë vendin dhe premtoi zgjidhjen e problemeve të ngritura nga ata.